makina do t'i lëshojnë vend këmbësorve. Kjo pasi që këtu do të ndërtohet një tunel të cilin pastaj do të mund të kalojnë veturat e pjesa sipër do të shëndruhet në shesh. Ai do të kaloj nga teatri i qytetit e deri te komuna e vjetër dhe nga xhamia e madhe në drejtim të gjimnazit Sami Prashëri. Nga komuna pohuan se projektimi tashmë është përcjell për tenderim. Në kuadër të projektimit do të bëhen edhe analiza arkeologjike, të cilat do të na njoftojnë për pjesën non toksore, sepse jemi në një zonë historike. Po ashtu do të punojmë në detaje sa i përket pjesës së projektimit dhe pasi ta kemi kontraktorin për 3-4 muaj do ta kemi projektin dhe jemi të interesuar që pas përmbylljes së projektit ta buxhetojmë që në vitin 2024 të nisim punimet. E një ekspert i komunikacionit pohon se kryeqyteti ka nevoj për këso projekte të infrastrukturës, veç se këshilon që të bëhet studim i mirë i fizibilitetit para prakesht. Njona prej projekteve që është diskutu edhe me kohë me parë, do thot i ka veç 6-7 vite, është edhe projekti në nënkalimit, po shpresoj se do të kjetë edhe levizje për qendrën e Prishtinës, për zonën e parë, si edhe do të jetë masanej edhe një mundësi e mirë masanej e qarkullimit automjeteve, duke ashtu edhe qarkurën rrethore, e cila është domosdoshme për atë pjesë të qytetit. Këtë e vlerësojnë edhe qytetarët pasi duan të kenë më shumë hapësirë për ta. Çka do të bëhet diçka për urbanizëm mirë është. Po sidomos për këta të më shumit s'ka, për invalida s'ka diçka. Po ne vëmë më mirë. Pse? Të kemi makallaj dorë makallaj. Megjithatë, ka edhe të atillë që janë skeptik se kjo do të mund të implementohet shpejt. Është e mirë, po veç fjalë po nëse po realizohet edhe më parë ka qenë ky var projekti, po ende s'është realizuar. Nga komuna pohuan se kostoja do të dihet kur të përmbyllet projekti, por nga planifikimet aktuale kjo pritet të kushtojë rreth 4 milion euro.